Këto qëndrimet të tij dhe kjo përpjekje për të mbrojtur veten e tij nëpërmjet gjykatës kushtetuese do kenë pasoja direkt mbi te, se populli shqiptar nuk do pranojë kurrë një turprim të tillë. Mashtrimi i tij, duke cituar ditë më parë në disa paragrafe Komisionin e Venecias, mori përgjigjen më të merituar nga ekspert të shquar se ky komision nuk ka asnjë paragraf në të cilin të shprehet se nuk mund të pezullohet ministri. Absolutisht. Përkundrazi, ka paragraf në të cilat pezullimin e konsideron akt kushtetues, të pranuar nga kushtetuta. Tani nuk e përmend më, duket se ka patur dhe reagime nga komisioni ose nga këtë tjerë, por tani ka heq dorë, tani thot vetëm ka hallin e tij. Po halli i tij e ka krijuar vetë hallin, duke urdhëruar Lubi Ballukun, duke e bërë atë bashkëpunëtore në krim. Edi Rama është pa kur farë mbrojtje tani. Ajo e ka marrë vendimin, do të marrë me vete. Unë vlerësoj reagimin e shoqatës gjyqtarëve. E vlerësoj atë si një reagim në mbrojtje të ligjit dhe të kushtetutës.